gol në versionin Cristiano Ronaldo. Sulmuesi shkodran lëshon 20 luan nga distanca, duke lënë të palëvizur vetëm portierin Lika, por dhe të gjithë stadiumin. Duke nisur nga Mireliosa, që kërkonte një cross në zonë. Suka dhe njerë konfirmon se është i papërmbajtshëm. I aftë të zgjidhë një sfidë dhe në një goditje të tillë. Stëmos mjafton të Xhevejir Sukaj, Ilion Lika dhe gjithë Lorë Buriçi, bëhet dëshmitar një tjetër super golje. Këtë herë Popovic nuk mendon